Reldar, po kristalizohet ndarja në Partinë Demokratike me faktin që votuesit, elektorati do të shohë në fletën e votimit dy kandidatë Partisë Demokratike dhe jo një. Problemi i Partisë Demokratike është që edhe në vitin 2023 Partia Demokratike hyen në vitin e ri me idenë se kujt i përket Partia Demokratike. Edhe seansa e fundit plenare tregoi as më pak as më shumë faktin se kush, cili grup do ta marrë Partinë Demokratike. Në thelb ndarja ka koqë është që është kristalizuar. Ndarja tani mund t'jetë thelluar. Por problemi qëndron që mirë që ka ndodhur kështu, sepse nuk erdhi kjo ndarje nuk erdhi rastësisht. Kishte një shkak, shkaku është madhor. Por ajo çfarë e bën të dhimbshme këtë ndarje është për shkak të interesave të ngushta të njërit apo dy personave. Barra e madhe bie mbi simpatizantët e Partisë Demokratike. Janë ata që janë viktima të drejtë për drejta të kësaj skizme të krijuar krejtësisht për shkak të leadershipit të Partisë Demokratike. Po? Në qoftë se leadershipi i PD-s do tregonte pikuri politike, duke përcaktuar zonat e influencës, sepse dhe kandidatët e PD-s zyrtare me kandidatët e PD-s së ri themeluar, janë ca zona influence që i përcaktojnë njëri grup dhe grupi tjetër. Për shembull, Malla Kastër është i takon PD-s zyrtare. Në Mirdit, në Lezhë. Po pse thoni këto pse? Po sepse bashkimi, i takon PS-s. Bashkimi. Problemi është duhet marr nga PS-ja bashkia Malla Kastër. Bashkimi. Duhet të bëhë, sepse demokracia brendshme krijohet, çfarë është thelbi i demokracisë? Është kur të gjitha palët përfitojnë diçka. Po, po pse? Po sepse në qoftë se PD-ja nuk do të ketë bashkim. Po? Nuk do të ketë bashkim. PD-ja në këto zgjedhje rrezikon dalë humbse e thellë. Dhe problemi a futet PD-ja shtrohet pyetja a futet PD-ja për të fituar apo futet PD-ja për të marrë PD-n? Cili grupim do të marrë PD-n? Po tani këtë duhet ta kishin menduar palët se po shkojnë po të ndara, po shkojnë dhe. Po atëherë kjo tregon që kjo tregon që një leadership. Po sepse ju keni bërë një barometër dhe ju nuk duhet i edhe barometri tregonte sepse është dhe ka treguar që është profesional, 30 deri në 35% e votuesve, që janë votues por janë edhe simpatizantë të së djathës, nuk e pranonin rithemelimin ose leadershipin e rithemelimit. Jo, nuk është kështu sondazhi, nëse interpreton se 30-35%. Ishin njerëz që ishin të pambindur se ku do ta çonin votën e tyre. Tjetër gri. Kishin lidhje me rithemelimin. Janë simpatizant të së djathtë. Simpatizant, por që nuk ishte lidhje me rithemelimin, nuk ishte shkruar kështu. Nuk e, po dakord, ato nuk e pranojnë. Faktin që janë fakti. Ne ta interpretojmë ne sondazhin. Jo, sondazhi interpretohet dhe analizohet.